Falenderimet kulmore qofshin për Allahun e lartë të madhëruar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë dhe deklarojmë, të nderuar vëllezër, se nuk meriton të adhurohet askush tjetër me merit përpos Allahut Azza wa Jall. Dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i Tij. Tha vula e profecisë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtetë: Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 grupe do të hyjnë nesër në hijen e Allahut subhanahu wa taala. Në atë ditë ku çdo njeri do ta kërkojë një hije, por nuk do të gjej përveç hijes së tij. E përmendi kategorinë e parë ku tha imamun adil, prisi dhe udhëheci i drejtë. Për të vazhduar me kategorinë e dytë ku tha wa shabun nasha'a fi ibadati Allahi ta'ala. Dhe një djalosh i ri i cili rinin e tij e ngriti në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. A thua vallë të nderuar vëllezër, kush është ai djalosh? Kush është ai djalë dhe ajo vajzë e re që është rritur në ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall? Ai djalosh dhe ajo vajzë e re është që Allahu subhanahu wa ta'ala ja deshti të mirën, që Allahu subhanahu wa ta'ala e udhëzoi me këtë islam, e udhëzoi me namaz, e ja bëri të dashur thellë në zemrën e tyre imanin, e bëri që ta urrejnë kufrin dhe pabesimin. Është ai djalosh, ai djalë dhe ajo e re të nderuar vëllezër, që përkundër knatësive dhe epsheve të kësaj dunjaje që ndodhin në kohën e rinisë, ata u stopuan dhe e qitëm përpara knatësinë e Allahut para knatësisë së njerëzve dhe knatësive të kësaj dunjaje. Andaj të nderuar vëllezër, ky djalosh i cili u rrit në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala është ai i cili mjaft mirë e kuptoi se jeta e kësaj dunjaje nuk është tjetër vetë se lojë, se pasuria dhe malli i kësaj dunjaje janë diçka kalimtare. Ashtu si që Allahu subhanahu wa ta'ala na tha në Kur'anin famlar: El malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatus salihatu khayrun 'inda rabbika thawaba wa khayrun amala. Tha pasuria, el malu wal banun, gjërat më të dashura për njerëzimin, pasuria dhe evladët, nuk janë gjë tjetër të nderuar vëllezër vetëse një stoli e kësaj dunjaje. Ajo që është fitimtare për ju dhe shpëtimtare janë veprat të cilat do të paraqiten para Allahut Azza wa Jall dhe janë shpresa më e madhe për juve në ditën e Kiametit. Ky djalosh i rritur në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala është ai i cili të nderuar vëllezër e kuptoi mjaft mirë hadithin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam se njeriu në ditën e Kiametit do të pyetet për atë që ka kaluar në jetën e kësaj dunjaje. Do të pyetet për vitet si i ka kaluar, do të pyetet për pasurinë si e ka marrur dhe si e ka shfrytzuar, do të pyetet për diturinë, sa e ka fituar dhe si e ka shpenzuar, por mbi të gjitha do të pyetet edhe për rininë e tij, se si e ka kaluar. Andaj i lume ai i cili rinin e tij e lidhi në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Të nderuar xhamatlin, të dashur vëllezër dhe motra të respektuara, për ta pasur një shoqëri të shëndosh, si në aspektin intelektual, por gjithashtu edhe në aspektin shpirtëror e fetar, duhet patjetër që të lidhemi për një bazë të fuqishme, e që nuk ka rrugë tjetër pas saj. Ajo është edukimi i mërfillt islam i kësaj gjenerate të re e cila na vjen dhe çdo gjenerate tjetër. Mirë, po ky edukim të nderuar vëllezër nuk na vije përveç se përmes 3 stacioneve të rëndësishme, përmes 3 institucioneve të rëndësishme, që po që se ne i zhvillojmë ato siç duhet, atëherë shoqëria do dalë shëndosh me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Do dalë në shoqëri e cila do të ketë vetëm dukuri pozitive asesi negative.
Andaj të nderuar vëllezër, institucioni i parë që duhet ta kaloj edukata është institucioni familjes. Për të pasur një shoqëri të shëndosh, boshti kryesor i zhvillimit të një shoqërie në aspektin pozitiv është familja. Është zanafilla e parë ku edukohen brezat. Nëse ajo shtëpi dhe institucion e ka frikë Allahun subhanahu wa taala dhe i merr masat e duhura për ta edukuar atë rinin në mesin e asaj familje, me lejen e Allahut do të kemi shoqëri të shëndosh. Mirë, po nëse është e kundërta, atëherë do të ballafaqohemi me dukuritë cilat ne sot jemi duke u ballafaquar çdo ditë më shumë me rinin ton. Për këtë arsye, ajo nan dhe ai baba që ka frikë Allahun subhanahu wa taala dhe që e këshillon sipas udhëzimeve të Kuranit dhe haditheve profetike djalin dhe vajzën e tij, me të vërtetë do të jetë një familje ndritur që me lejen e Zotit do të kontribuojë edhe për fejon edhe për atë dheun. Edhe për fen edhe për atë dheun. Për këtë arsye na dolën burra të mëdhenj të nderuar vëllezër të shoqërisë islame, si Imam Buhariu, ku e kishte një nën të devotshme, që gjithmonë e kishte për breng djalin e saj dhe bën të dua nga se ishte i verbër në vozhli. Bën të dua për djalin e saj që Allah t'ja kthen të shikimin dhe ta bën të prej dietarëve të mëdhenj të umetit islam, saqë gjithë pasurinë që e kishin e shpenzuan në shkollimin e këtij djaloshi. Dhe në fund të nderuar vëllezër, për një periudhë të shkurtër, Imam Buhariut ju kthye shikimi dhe në moshën parafërsisht 15 vjeçare, njerëzit flisnin për të dhe thonin: a dëshironi ta dini një person i cili i din 70.000 hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmendsh? Në moshën 15 vjeçare u kthenin njerëzit dhe shikonin aty ishte Imam Buhariu. Kjo për shkak të edukimit të mirëfillt që kishte në familjen e tij. Dhe për këtë arsye pyete gjithmonë, nga kjo dije dhe nga kjo mbamendje fuqishme që e ke o ti njeri, ai thonte për shkak të rrezikut dhe pasurisë halal dhe edukimit të mirëfillt që e bën të babai dhe nëna ime. Andaj të nderuar vëllezër, kjo është vlera dhe roli i familjes në edukimin e brezave. Për të vazhduar tek institucioni i dytë të nderuar vëllezër, që është shkolla dhe xhamia. Janë dy gjëra që ndërlidhen fuqishëm me njëra tjetrën. Ndonse skenaristët mundohen që t'i ndajnë nga njëra tjetra. Mirë po të nderuar vëllezër, janë gjëra me të vërtetë që ndërlidhen fuqishëm me njëra tjetrën. Shkolla në aspektin intelektual dhe xhamia në aspektin shpirtëror. Për këtë arsye, shkollat sot do të mundohen që ta fusin edukatën fetare atje, nga se përmes kësaj lende me të vërtetë do të zhvillohen si çdo gjeneratat. Për ndryshe, do të kemi një ndarje të aspektit intelektual dhe të aspektit shpirtëror, për të argumentuar se këtu janë të ndërlidhura. Dhe se xhamia gjithmonë është në shërbim të shkencës dhe është në shërbim të adheut. E marr një shembull nga vetvetja ime, të nderuar vëllezër. Në shkollën fillore nuk kam qenë interesuar që të mësoj shumë në lëndet shkencore. Dhe kur vinte dita e xumë, shkoja në xhami për ta falë namazin e xumas si një i ri i cili kishte vullnet të fuqishëm për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Dhe nuk isha interesuar shumë që të merrem me shkencë. Mirë, po një ditë prej ditësh në një xumë, hoxha në hutbe e mbantje një ligjërat që kishte për qëllim vlerën e diturisë dhe kërkimit të diturisë. Dhe ai në njërin prej fjalive tha se jo vetëm që e kënaq Allahun një djalosh i cili mëson mirë dhe i cili ka një sukses të lartë, por edhe kënaq familjen, babën edhe nanën e saj. Dhe nuk ka prind më të lumtur se sa ata prind që e shohin djalin e tyre të suksesshëm në shkollë. Dhe kjo të nderuar vëllezër, u ngulit thellë në zemrën time dhe u bë shkak xhamia dhe hoxha që të ketë një ndryshim drastik në vetveten time dhe prej asaj dite më unë kur nuk kam kaluar përveç se shkëlqyeshëm. Kjo e mora si shembull jo për lavdat ndaj vetvetes sime, por për të treguar argumente të gjalla se xhamia është ajo e cila e ngrit rinin dhe e nxit që të kërkoj shkencën, por gjithashtu edhe të lidhet me Allahun subhanahu wa taala. Dhe e treta të nderuar vëllezër, që është mjaft e rëndësishme, është të kalon një shoqëri përmes një institucioni që është mësuesi dhe hoxha. Mësuesi të nderuar vëllezër duhet të pajiset me cilësi të veçanta në mënyrë që të jetë ndikues në shoqëri,
tjetë ndikues në atë gjenerat të re dhe të ndikoj që edhe ata të pajisin me ato cilësi të mësuesit apo të hoxhës. Andaj, ai duhet të vishet me cilësinë e drejtësisë, nuk duhet të bëjë mësuesi apo arsimtari apo profesori në fakultet dallim në mes nxënësve. Nuk duhet të bëjë dallimin mes të pasurve dhe të varfërve. Nxënësit e kaj duhet të jenë të njëjtë. Nuk duhet të bëjë dallim racor e ngjyre kështu me radhë. Gjithashtu duhet të pajiset mësuesi të nderuar vëllezër me një dije të lartë që kur të pyetet prej nxënësit të përgjigjet në shumë kënde, sikurse që ishte baba i Imam Ebu Hanifes, kur pyetej për ndonjë mesele, përgjigjej në 70 kënde. Gjithashtu duhet të pajiset të nderuar vëllezër nxënësi dhe mësuesi dhe hoxha me metoda të përshtatshme bashkëkohore në mënyrë që të ndikoj në ngritjen e intelektit të nxënësit. Për këtë arsye, hoxha gjithashtu duhet ta ketë një metodë të caktuar në mënyrë që të ndikoj në thirrjen e Allahut subhanahu wa taala, ashtu siç ka ndikuar të hershmit tan, të cilët ishin kalos të mëdhenj, sikurse që ishte Ibnul Gjauzi, Allah e mëshiroft, i cili të nderuar vëllezër nuk qëndronte me njerëz të shumë, për arsye se tërë kohën ja kushtonte autorësisë, shkruante libra. Dhe të nderuar vëllezër, për shkak të metodës së përshtatshme që kishte për ata që i mësonte, prezantonin në dersën dhe në ligjëratat e tij prej 10.000 deri në 100.000 njerëz. Dhe thuhet për të nderuar vëllezër që 100.000 persona janë shkuar dhe janë penduar te Ibnul Gjauzi. E 20.000 të tjerë e kanë pranuar Islamin prej fesë katolike, kanë dalur në Islam, por gjithashtu edhe prej fesë jahudike. Kështu që të nderuar vëllezër, metoda e hoxhës ndikon fuqishëm në zhvillimin intelektual shpirtëror të palës tjetër. Dhe në fund të nderuar vëllezër, pasi që ti kalojmë këto 3 institucione, dhe me vlerën dhe japjen e vlerës së këtyre 3 institucioneve, pa dyshim që shoqëria jonë do të ngritet. E po që se tentojmë rrëzimin e këtyre 3 stacioneve dhe institucioneve, atëherë nuk do të ketë asnjë shoqëri të shëndosh. Dhe në fund, rinia e dashur, për të hyrë në hijen e Allahut subhanahu wa taala dhe për të qenë i ri në adhurim ndaj Allahut azza wa jall, le të kthehemi disa tregimeve interesante. E njëra prej tyre që tregon se adhurimi në rini, përveç se do të jetë shpërblim nesër hija Allahut, kur nuk do të ketë hije përveç hijes së tij, këto adhurime dhe këto vepra do të jenë shkak që do të hapen horizontet në jetën e kësaj dynjaje. Për këtë arsye transmeton Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhu, se e ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë dhe duke treguar në ngjarje: ishin 3 persona para jush, të cilët ishin duke udhëtuar rrugës, pa pritmas u ndalen për të pushuar dhe hynë brenda, dhe pa pritmas një dridhje e shkaktoi një shkëmb të madh ku u mbyll shpellan cilën ata kishin hyrë. Dhe njëri prej tyre tha: nuk do të na shpëtoj nga kjo gjendje përveç se vepra të sinqerta që i kemi bërë në jetën e kësaj dunjaje. Filloi i pari të nderuar vëllezër, ishin 3 persona. Filloi i pari prej tyre dhe tha: o Zoti im, ti e di që unë kam pasur prindrit e mi pleq të thinjur, të lodhur, dhe unë jam kujdesur për ta. E ushqimin që e kam pasur nuk ja kam jap fëmijëve të mi, e as shërbëtorëve të mi para prindërve të mi. Ata gjithmonë kanë ngrënë dhe janë ushqyer të parët, pastaj fëmijët e mi. E ti e dini ja Rabbel Alemin që një ditë prej ditësh kam ardhur me enë me qumsht në dorë për t'i ushqyer. I kam gjetur fjetur babën dhe nanën. Kishin qenë fjetur, e vinin fëmijët e mi të klithur nga uria, e nuk i japa ushqim, derisa pritësha që ata të zgjoheshin me enë në dorë, e kjo zgjatje u bë deri në agim. E pasi që u zgjuan ata ushqyen së pari, e pastaj i ushqeva dhe fëmijët e mi. O Zoti im, nëse këtë vepër e kam bërë për hatër tëndin e jo për hatër dikujt tjetër, na largo nga kjo gjendje në cilën gjendemi. Të nderuar vëllezër, shkëmbi u largua, por jo në atë mas sa ata mund të dilnin jashtë. I dyti prej tyre vazhdoi të nderuar vëllezër dhe tha: o Zoti im, ti di që unë kam dashur një vajzë më shumë se çdo gjë tjetër në këtë botë. Dhe kam kërkuar që të bëj marrëdhënie me të intime, por ajo ka refuzuar për shkak të devotshmërisë së saj. Dhe një ditë prej ditësh, një vit prej viteve, mbretëroi një varfëri e madhe.
e ajo u detyrua të vinte që të kërkon të ndim. Unë i adhurua 120 dinar, monedha ari. Mirë po me kush që ajo të bënd të marrëdhënie intime. Ajo për shkak të nevojës pranoi. Por para se të ndodhte ajo që ndodh mes burrit e gruas, edhe pse kjo jo legjitime, ajo filloi të çante dhe tha ki frikë Allahun subhanahu wa taala, nga se nuk bën që të humbet morali në këtë formë. Kjo është formë e padrejtë e humbjes së moralit. Dhe të nderuar vëllezër, djaloshi u shtang dhe u largua dhe tha: o Zoti im, nëse unë u largova nga kjo vajzë për hatër tëndin e ju dikujt tjetër, ja Rabbel Alamin, tha, largona nga kjo gjendje. U largua shkëmbe edhe pak, po jo sa për të dalur jashtë shpellës. Dhe i treti të nderuar vëllezër tha: o Zoti im, ti e di mirë se unë kam pasur punëtor dhe këtë ta ndëgjojnë mirë punëtor, ata cilët janë përgjegjës për punëtor të nderuar vëllezër. Tha, ja u kam jap rrogat para se t'ju thohet djersa. E njeri prej punëtorë tha, u largua para se t'ja jap rrogën që e ka merituar. Dhe e mora atë rrogë, dhe ajo u zhduk. E mora atë rrogë, e shfrytëzova ato ku duhet të shfrytëzohet. Dhe pastaj prej asoj rrogë u rrit pasuria e tij. U bën dele, e u bën lopë kështu me radhë. Erdhi pas një kohe punëtori dhe e kërkoi hakun e tij. Tha, i thash, nuk është vetëm rroga që ti e meriton, por është edhe gjithë kjo pasuri që ti po e sheh, prej lopëve, prej deleve e kështu me radhë. Tha, je çmendur, është e vërtetë kjo gjë? Tha, kështu unë ta kam shfrytzuar rrogën tënde. Edhe ja dha tër pasurinë që ky e kishte bërë, pronari i atij punëtori. Dhe më fund tha, o Zoti im, nëse thonë e kam bë këta për hatër tëndin e jo dikuj tjetër, që ja dhash gjithat pasuri e nuk më dha punëtori asgjë mu, tha, o Zot, na largon nga kjo gjendje. Dhe në fund të nderuar vëllezër, u hap shkëmbi. Kjo është njëra prej kerameteve, prej gjërave të jashtëzakonshme, që bëhen vetëm kur njerëzit dhe robërit e Allahut azza wa jall janë të sinqertë në veprat e tyre. Andaj, o i rini e dashur, djem dhe vajza, veproni në kohën tuaj, nga se nuk i dihet kur do të vdesni. Veproni nga se veprat e juaja me lejen e Allahut do t'ju mbrojnë në jetën e kësaj dunjaje. E në botën tjetër do të jeni në hije, kur shumë njerëz nuk do të gjejnë hije. Aqulu qawli hadha wa sami'tu astaghfirullah li wa lakum.